Bueno, es fuerte el loco ese. E di që ke përjetu i shola, zote, ja shpagun aty me gjokën. Po, dhe njona, kini po, na kini këtyve faliminire. Ja, po, ta ja, për kësë mund të me shpagu, po. Ja, e shu i s'ko. Atës, se ti dhe më konmin qokës.